بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت إبركاس نبتم الله تمادلوار باشي الله ذبكيمة تي شوفش مي بروفيتين تون محمد عليه السلام لانيا بون السمير نغا فريكا سيفاقسيس شيطاني كويدسة كتا دفيوي مسلمانين دوكي دفيوار dhe humbur me njërë nga këto dy çështje. E para, ose e fton atë ta veproj punën e mirë për syefaqësi dhe mos të jetë i sinqert në atë punë për Allahun e lartësuar. E dyta, ose e fton ta lërë në tërsi punën e mirë që t'i humbë shpërblimi i asaj pune. Shejtani i mallkuar e syt që ta lërë adhurimin, si dhënia e lëmoshës haptas, nga frika se mos bjerë në syefaqësi. Dhe kjo është prej rrugëve që përdor shejtani, prej të cilës duhet që muslimani të ketë kujdes. Muslimani i sinqert, në qëllimin e tij nuk do t'ia di, nuk i jep rëndësi cytjeve të shejtanit, dhe nuk e lë adhurimin nga frika se mos bjerë në syefaqësi. Zemra e sinqert është e qetë dhe nuk ka ndryshim për atë nëse i vepron punët e mira në fshetësi apo para njerëzve. Nuk ka dyshim se syefaqësia është i dhujtari dhe nuk lejohet, por gjithashtu nuk lejohet për besimtarin dhe besimtaren t'i lërë ato punë të mira që i ka bërë detyrë Allahu i madhëruar, si që janë thirrja në fenë Allahut në besimin e ti dhe urdhërimin e të mira e ndalimin nga të këqijat, nga frika syefaqësisë, sepse kjo është prej kurtheve të shejtanit, i cili do që t'i largoj njerëzit nga thirrja për tek Allahu i lartësuar dhe nga urdhërimi në të mira dhe largimi nga të këqijat. Duhet që muslimani t'i lërë cytjet që i bën shejtani prej kurtheve, të mos i pasoj e të mos u jap rëndësi, por të këshilloj vëllezërit e tij në fe, kur shikon se ata neglizhojnë në kryerjen e detyrave ose bërjen e gjunaheve. I mjafton ati se Allahu i lartësuar e di sinqeritetin dhe pastërtin në këshillimin e njerëzve që ai ka në zemër. Profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë, punët varen sipas qëllimit, dhe çdo kujt i takon ajo që ka pasur për qëllim. Kur dikush emigron për tek Allahu dhe i dërguari i tij, emigrimi është për tek Allahu dhe i dërguari i tij. Dhe nëse emigrimi i tij është për ndonjë interes të kësaj bote ose për t'u martuar, atëherë emigrimi i tij është për atë që pati qëllim.